Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Jam do të njëni dashur parashikimin e motit për sot benesër, sipas të donave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është liguar nga masa ajrore të qëndrueshme dhe të thata me origjinë perëndimore. Moti ka qenë i thellët në të gjithë territorin, përjashtuar këtu vrensirat e pakta dhe kalendare në orët e mesditës dhe pasdites, kryesisht në relievet malore në lindje të vendit. Ndërsa ajra ka fryrë me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi, me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët, i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 3 deri 20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 25 gradë dhe në bregdet nga 8 deri 24 gradë Celsius. Kurse i përket ditës së premte, Shqipëria do të vijojë të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellët me vrensira të pakta dhe kalimtare, kryesisht në orët e mesditës. Era do të frymë drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi, me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë sërish i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 5 deri 22 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 deri 25 gradë dhe në bregdet nga 12 deri 24 gradë Celsius. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e nesërme, ai do të vijojë të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme për shkak të deportimit të periferisë së anticiklonit të Azoreve. Moti në të gjithë rajonin parashikohet i kthjellët me vrensira të pakta dhe kalimtare në orët e mesditës, si edhe me rritje të temperaturave, po ashtu në orët e mesditës. Përse i përket kontinentit evropian, masat ajrore të paqëndrueshme do të jenë prezente mbi pjesën më të madhe të tij. Moti parashikohet i vranët me rreshtje shiu e dëbore me intensitet mesatar, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit parashikohet këtë mot të qëndrueshëm, të kthjellët edhe me vrensira kalendare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me takofshin.